أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمت دل أفضاطة تتاكوين الله وتفوشيبلوت أطيع فالندرويم براتي فالة دنديم كركوين مش تندروار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Po takohem i sërish me emisionin e radhës në këtë cikl të emisioneve vlerat të cilat i synojmë. Me radhë kemi emisionin e tret, i cili titulohet Sinceriteti, apo pa djallëzia. Sinceritetin si nocion, në Kur'anin famlart dhe në porosit profetiket Muhammedit a.s. e hasim me termin e sidqo. Prandaj, do të mundohemi në këtë emision të flasim rreth sinqeritetit, kësaj vlere jashtëzakonisht të rëndësishme, kësaj vlere të madhe e cila është e domosdoshme për jetën e njeriut, por edhe për shoqërinë. Për këtë vlerë e cila po na mungon në mas të madhe. Për këtë vlerë e cila po i mungon edhe individëve, por edhe shoqërisë mbar. Sinqeriteti është një vlerë e cila i jep kuptim relacionit të robit me krijuesin e tij, po ashtu i jep kuptim dhe fryte jashtëzakonisht të mëdha edhe relacioneve në mes të njerëzve në mes vete. Pa humbur kohë, me lejen e Zotit po fillojmë në radhë të parë duke përmend pozitën e lartë. Çfarë pozite të rëndësishme ka sinqeriteti në Islam? Në fenë tonë. Po dyshim se sinceriteti apo pa djallëzia ka një pozitë jashtëzakonisht të madhe në fenë tonë, është themeli dhe esenca mbi të cilën çdo parim dhe lëvizje fetare ndërtohet mbi të. Në mungesë të këtij themeli, në mungesë të këtij bazamenti, atëherë kemi ngjecje të mëdha në gjitha aspektet dhe sferat e fetaris. Kur sinceriteti është prezent, atëre çdo gjë fillon dhe ndërtohet mbi këtë parim. Në Kur'anin famlart kemi një numër të madh të ajeteve ku Allahu fuqiplot na thret që të jemi të sinqert, që ta kultivojmë sinceritetin, që sinceriteti të jetë pjesë e fjalëve tona, veprimeve tona, sjelljeve tona, qëndrimeve tona e kështu me radhë. Për shembull, Allahu te baraka ve taala në kapitullin At-Tauba, në ajetin 119 thot: "Ja e alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin." O ju besimtar, drujuni Allahut, frigojuni Allahut dhe bëhuni me të sinqertët. Jeni të sinqert. Allahu te baraka ve taala në thret që t'jemi të sinqert gjatë jetës tonë. Po ashtu, Allahu të baraka wa ta'ala, kur flet për bamirësit, kur flet për ata të cilët në veprat atyre nuk mungon mirësia dhe sinceriteti, Allahu Dhul Gjelal duke i komplimentu, duke i lavdru, duke i numru virtytet e besimtarve, në mes të tjerash, Allahu i komplementon dhe i falenderon dhe i lavdron te mase edhe ata të cilët janë përkujdesur për vlerën dhe virtytin e sinqeritetit në mesin e vlerave dhe virtyteve të mira që ata i kanë. Në ajetin 177 të kapitullit Bakara, Allahu fuqiplot porosit dhe thot: "Walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyina" وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. فات الله فوشي بلوت ميرسيا أشت أي تسلي دشران tjetë në mesin e bamirësave, dhe e cili dëshëran që të ketë hise në mirësin, Allahu Dhul Gjelal thëtë, mirësi është të besohet Allahu fuqi plot një, dhe i vetëm dhe ati ti në nështrohemi dhe robria i takon vetëm ati, të besohet në ditën e fundit, të besohet në engjyt, të besohet në librat e shpalura nga Allahu fuqi plot,
të besohen të dërguarit e Zotit, të cilët Allahu i dërgoj njerëzimit. Pastaj, mirësi po ashtu është që të ndihmohen ata nevojtar nga të afërmit e tu, po ashtu të ndihmohen edhe ata cilët janë më të largët. Po ashtu, mirësi konsiderohet që të përkujdesemi për kategorin e jetimve. Pastaj, të përkujdesemi në përgjithësi për njerëzit nevojtar e skamnor. Po ashtu, mirësi është që të ndihmohet udhëtarit të rastit i cili ka nevoj për ndim. Po ashtu, mirësi konsiderohet që gjitha ta cilët kanë nevoja dhe kërkesa të dalim në ndim atyre cilët kanë ato nevoja përkatëse. Po ashtu, mirësi konsiderohet që të dalim në ndim dhe në mbështetje robërve, ata cilët kanë ra robër në luft, në gjendje lufte. Pastaj, mirësi është të falet namazi, të japet zekati. Po ashtu mirësi është që walmu funa bi ahdihim idha ahadu. Mirësi konsiderohet po ashtu të mbahen dhe të realizohen premtimet dhe fjalët e dhëna. Po ashtu mirësi, Allahu fuqiplot vazhdon në këtë jetë, thot, mirësi konsiderohet që të tregohemi durimtar si në momente të bollëkut, po ashtu edhe në momente të skamjes e të smundjes. Po ashtu Allahu dhul gjelale përfundon, thot mirësia është po ashtu ula i këllëdhine sadaku, edhe ata të cilët për kujdesen për sinceritetin dhe janë të sinqert në jetën e tyre, në veprat e tyre, në fjalët e tyre, në sjellin e tyre, në qëndrimet e tyre, wa ula i ke humul muttakun, e të gjithë këta, të gjitha këto mirësi të cilat u përmenden, duke fillu nga besimi në Allahun dhe kryusin fuqiplot, e deri tek vlera dhe virtyti sinceritetit, thot të këtilët janë njerëzit e devatëshëm, të këtilët janë muttëkinet, ata cilët i druhen Allahu të baraka o të ala. Po ashtu Allahu fuqiplot, kër në thret për sinceritetin, në të regon se nesër në ditën e gjykimit, në ditën e llogarisë, ku Allahu fuqiplot do të na gjykoj të gjithë neve, dhe ky gjykim dhe kjo ditë e llogarisë do të jetë gjykim individual, ku të gjithë ne do të gjykohemi për veprat tona, Allahu fuqiplot tregon se pikrisht është sinqeriteti i cili i ndihmon dhe do t'i bëj dobi robit nesër në ditën e gjykimit, në ditën me takimin me gjykatësin suprem me Allahun fuqiplot, thot Allahu në Kur'an në kapitullin El-Maide, ajeti 119. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannat tajri min tahtihim al-anhar khalidin fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawzu al-azim. Fat Allahu fujiblot, kjo është ajo dita, flet për ditën e Kiametit. Yanfa'u as-sadiqina sidquhum, ku do t'ju bëj dobi dhe do t'ju ndihmon atyre të sinqertëve sinqeriteti i tyre në jetën në dunja. Kjo është ajo dita ku do t'ju bën dobi dhe do t'ju ndihmon të sinqertëve sinqeriteti i tyre që ata e kishin në dunja, lehum gjennat, për të tillët, për të sinqertit, Allahu ka përgatit kopshtet e gjennetit, të gjrimin tahti el enhar, ku poshtë atyre kopshteve rjedhin lumej, khalidin e fiha abada, ku ata do të qëndrojnë për herë dhe gjithmonë në gjennetet dhe knasit e gjenneteve, radhiyallahu anhum wa radu an, Allahu fillimisht ishte i kënaqur me ta, me sinqeritetin e tyre, dhe ata janë të kënaqur me Zotin e tyre, dhalika al-fawzul azim, me të vërtet kjo është triumfi dhe suksesi më i madhi që ata kanë triumfuar nëpërmjet sinqeritetit e tyre, duke qenë të sinqert në besimin e tyre, në veprat e tyre, në punët e tyre, në fjalët e tyre, në sjelljet e tyre e kështu me radhë. Prandaj këto janë vetëm pak ajete në mesin e shumë ajeteve ku Allahu fuqiplot na thret për sinqeritetin fuqishëm që ne ta kemi parasysh dhe të mos e harojmë në jetën tonë këtë vlerë jashtëzakonisht të rëndësishme. Po ashtu kemi edhe një numër të madh të thënieve dhe thirrjeve profetike të Muhamedit alayhis salam, ku i dërguari i Zotit, paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi të, na bën thirrje që të jemi të sinqertë dhe na bën thirrje për sinqeritetin. Prandaj me plot të drejtë, përmbledhësi më i madh dhe i gjitha kohërave i haditheve të pejgamberit alayhis salam, thënieve të pejgamberit, Imam Bukhariu rahimahullah në koleksionin e tij të vërtet, një kapitull e titullon me titullin Bab Qawlullahi Ta'ala
ja ju alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Një kapitull Imam Buhariu e titullon thot kapitulli i cili flet për sinqeritetin e nis kët kapitull me ajetin 119 të kapitullit Tawbe, të cilin ajet e përmendëm më lart, o ju besimtar, drujuni Allahut dhe bëhuni me të sinqertit. Kur jemi tek sinqeriteti, përmendëm ca prej ajeteve dhe rëndësinë e sinqeritetit dhe pozitën në fenë tonë, tani po vim tek momenti i definicionit se si dietarët e kanë definuar sinqeritetin në librat e tyre, thon dietarët ulemaja, duke përmendur një numër të madh të definicioneve në lidhje me sinqeritetin, prej atyre definicioneve thon ulemaja, sinqeriteti është mutabaqatul qawli dhamira wal mukhbir anhu. Me sinqeritet nën kuptojmë kur ana e jashtme përputhet dhe është e njëjta me brendsinë, me ndërgjegjen e robit dhe ajo e cila dhe atë të cilën e artikulon e flet robi e buron dhe del nga brendia e tij. Çe i bie? Nuk ka mundësi të jetë i sinqert një njeri nëse nuk i përputhet e brendshmja e tij, ndërgjegjja e tij me anën e jashtme, me atë të cilën ai e flet dhe e thot. Do të thotë sinqeriteti patjetër kërkon që këto dy gjëra të janë të njëjta dhe të përputhen. E brendshmja, ndërgjegjja e njeriu dhe ana e jashtme, atë të cilën e deklaron dhe e artikulon robi. Kjo është ai përkufizimi më i thjeshtë dhe më kuptim ploti në raport me sinqeritetin. Në momente kur nuk përputhet ana e brendshme me anën e jashtme, momente kur nuk përputhet ajo çfarë një njeri e thot dhe e deklaron me anën e tij të brendshme, atëherë këtu kemi të bëjmë me jo sinqeritetin, kemi të bëjmë me djallëzi e nuk kemi të bëjmë me sinqeritetin, nga se sinqeriteti është i atill që përputhet ana e brendshme me anën e jashtme pa dyshim. Kur jemi tek sinqeriteti, dietarët islam duke studiu sinqeritetin si një vlerë e pa diskutueshme dhe si një vlerë tepër shumë e nevojshme për njeriu, për individin, për familjen dhe për shoqërinë, dietarët islam kanë përcaktuar edhe kategoritë e sinqeritetit, nga se sinqeriteti nuk është i njëjtë. Kemi disa kategori të sinqeritetit, prandaj kategoria më e lartë e sinqeritetit është es-sadiqun, të sinqertit. Pastaj një kategori është es-siddiq, pastaj es-saduq, e kështu me radhë. Mirë po, ajo që ka është më e rëndësishmja është se dietarët islam duke e shtjelluar sinqeritetin dhe duke elaboruar kanë përmendur dhe kanë cekur edhe këto kategori që i bije se jo të gjithë njerëzit e sinqert janë të barabart në sinqeritetin e tyre. Nga se sinqeriteti vetë si vlerë përban kategori të ndryshme dhe gjithmonë besimtarët ambicioz provojnë që të ngriten në gradën më të lartë dhe në kategorinë më të lartë të sinqeritetit, sikur fjala vjen e kemi pasur ne dhe kemi shembull pas profetit Muhammed alayhis salam, Ebu Bekrin radhiyallahu anhu, e që është i njohur edhe me oficin es-siddiq, i sinqerti. Të gjithë muslimanët në gjitha brezat dhe në gjithë shekujt kur përmendet dhe flitet për emrin dhe personalitetin e madhë të Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, të gjithë përpos emrit të tij me njëherë e kanë dhe ja bashkangjitin oficin me të cilin ai është dallu dhe është veçu, Ebu Bekri Siddiki, i sinqerti, nga se ka qenë i sinqert në besimin e tij, në qëndrimet e tij, në parimet e tij fetare, edhe në momentet më të vështira, edhe në momentet më të rënda, kur i dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam ishte balafaqu me kundërshtarët e ti, me propagandën dhe kundërshtarët e ti të pa më shirëshëm, ishte Ebu Bekri radiallahu anhu, me sinceritetin e ti, me bindin e ti, me stabilitetin e ti, në iman, në besim, në qëndrime, prandaj edhe pejgamberi alaihi salam e ja japi këtë epitet Ebu Bekri i sinqert siddiku, prandaj edhe Allahu të baraka wa ta'ala në kapitullin Nisa në thret
që të jemi gjithnjë dhe të bëjmë përpjekje që të jemi në mesin dhe në taborin e njerëzve të sinqert, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin. Allahu thot thret që të jemi në mesin e njerëzve të sinqert. Po ashtu dietarët islam dhe muslimanët e hershëm, selefi, gjeneratat e para, kur kanë folur për sidqin, për sinqeritetin, kanë sjellë për kufizime prej më të ndryshmeve, dhe me lejoni të përmendi një fakt të rëndësishëm kur flasim për gjeneratat e hershme të muslimanëve të mirë në raport me për kufizimit dhe për shtypjet e tyre. Këto gjeneratat hershme, kur flasin për çështjet fetare, dhe ne kur lexojmë fjalët dhe mendimet e tyre, duhet gjithmonë ta kemi parasysh edhe një çështje. Përpas që lexojmë fjalët e arta të tyre, duhet ta kemi parasysh se ato fjalë të arta të këtyre gjeneratave të hershme vijnë si rezultat i përjetimit të tyre personal në raport me ato çështje që ata flasin. Do të thotë, nuk kemi të bëjmë vetëm me njerëz të cilët kanë japur vetëm deklarata verbale. Mirë po, kemi të bëjmë me ata njerëz që përpas atyre fjalëve të arta, që kanë dalur prej atyre burrave të mëdhej, kemi të bëjmë edhe me një eksperiencë dhe me një përjetim personal të këtyre burrave pikërisht për ato gjëra për të cilët ata flasin. Prandaj kur jemi tek sinqeriteti dhe deklaratat dhe përkufizimit e këtyre burrave të mëdhej, mos harroni, kemi të bëjmë edhe me eksperiencën e tyre, me përjetimin e tyre përballë sinqeritetit, nga sa ata ishin edhe të sinqert me lejen e Allahut të barëkua ta'ala. Prandaj kemi shumë qindra e qindra fjalë të arta nga këto gjenerata dhe këto breza të artë, mirë por ne po e zgjedhim vetëm pak prej tyre. Për shembull, thot Abdul Wahid ibn Zeid, Allahu mëshiroft, "As-sidqu" al-wafa'u lillahi bil-amali. Thot, qka është sinceriteti? Thot, sinceriteti është kur njeriu i përmbahet zotimeve dhe premtimeve të ti, që i ka dhënë kriusit të ti, duke i konvertu ato premtime dhe ato zotime në praktik dhe në veprim praktik. Allahu Akbar. Kjo është sinceriteti. Al-wafa'u lillahi ta'ala bil-amali. Dhe në thot, njeriu i sinqert është ai i cili zotimet dhe premtimet e tij, besimin e tij, karshi krijuesit e konverton, e shndron në vepër praktike. Ky është ai njeriu i sinqert. Bot kuptimi i kundërt i kësaj i bie se nëse një njeri e ka plot gojën e tij dashuri për krijuesin, plot gojën e tij respekt për krijuesin, mirë po i mungon ana praktike, atëherë kemi të bëjmë me një njeri jo të sinqert. Është shumë e thjesht nga ky përkufizim që e ka përmend ky burr i madh nga gjeneratat e hershme në të kaluarën. Një përkufizim tjetër në lidhje me sinqeritetin nga këto gjeneratat arta është istiwa us-sirri wal-alaniyah. Sinqeritet i bie kur janë të barabarta ana e brendshme me anën e jashtme. Kur ka përputhje, kur nuk ka diskrepancë, kur nuk ka bëshllëke dhe ndryshim mes anës së jashtme dhe anës së brendshme. Do në momentin kur përputhet e brendshmja dhe e jashtme, atëherë aty kemi të bëjmë me sinqeritetin e plot. Në momente kur nuk përputhet e brendshmja me anën e jashtme, atëherë aty kemi të bëjmë me jo sinqeritetin. Thash kemi shumë thënie nga këto gjeneratat arta, mirë po në munges të kohës dhe kohës se kufizuar, atëherë mjaftohemi me kaq, po e bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të kthehemi shumë shpejt në pjesën e dytë të emisionit, inshallahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miqtë të nderuar, po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit ton. Për gjithë ata të cilët eventualisht janë kyçur me vonesë në këtë emision, në këtë emision po flasim për sinqeritetin apo pa djallëzinë, si një vlerë të cilën ne e synojmë dhe provojmë të jemi të sinqertë.
Në fillim, folëm për pozitën e madhe dhe të rëndësishme që ka sinceriteti në fenë tonë. Pastaj përmendëm ca prej ajeteve dhe haditheve të pejgamberit a.s. Pastaj përmendëm definicionin e dietarëve në raport me sinqeritetin. Po ashtu përmendëm edhe disa përkufizime dhe thënje të gjeneratave të hershme, ato fjalë të arta nga ata burra të mëdhej që kanë jetu dhe kanë përjetu momente të këndshme me islamin. Tani po vim tek momenti ku kemi të bëjmë me aspektin e inkurajimit që islami inkurajon drejt sinqeritetit dhe për sinqeritetin. E thamë edhe më herët, kur lexojmë Kur'anin famlart, po ashtu lexojmë porositë profetike të Muhamedit alayhis salam, shohim se ne në vazhdimsi inkurajohemi, thirremi dhe nxitemi për sinqeritetin, që ta stolisim dhe ta zbukurojmë vetveten tonë me sinqeritetin. Për shembull, Allahu te baraka ve taala, sikur e përmendëm edhe më herët, në ajetin 119 At-Taube, thret dhe porosit duke thënë wa kunu ma'as-sadiqin, dhe bëhuni dhe jeni me të sinqertit. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në shumë hadithe, në mesin e tyre, thët i dërguari Zotit, paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi të, idhminu li sitten min enfusikum, adhmanu lekumul gjenne. Mi garantoni ju mua, mi siguroni 6 gjera, unë juve do t'ju garantoj dhe ju siguroj gjennetin. Usduku idha haddethtum, kur flitni, bëhuni të sinqert. E para, e dyta, u aufu idha uattum, kur premtoni, realizoni premtimet e juaja. E treta, u addu idha të minintum, kur ju besohet një emanet, ruajini edhe qajni deri në fund emanetin, zbatojni. E katërta, u hfadhu furugjekum, ruajini deri në tuaj. E pesta, u gaddu absarakum, ruajini shqimin tuaj, dhe e gjashta, u kufu e i diekum, po ashtu, ruajeni duart e juaja prej haramit dhe prej padrejtësisë, prej zullumit. Do të thotë, pejgamberi alayhis salam tha, "Mi ofroni ju 6 gjëra, un juve u garantoj xhenetin." E filloi e para prej tyre, "Usduku idha haddathtum." Kur të flitni, bëhuni të sinqert. Foleni të vërtetën dhe të jeni të sinqert, kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson. Pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: "Arba'a idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya." Allahu akbar. Dëgjoni këtë hadith mëdhështor, ju vëllezër dhe motra. Thot i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam: "Nëse i posedon katër cilësi, nëse i ke këto katër gjëra, atëherë mos u brengos se nuk të ka ik asgjë nga kjo dynja." Sidqul hadith e para, nëse je i sinqert kur flet, Allahu akbar. E dyta, wa hifdhul amana, nëse je i kujdesshëm dhe ruan emanetin. E treta, husnul khuluqi, morali dhe edukata e mirë. Dhe e katërta, iffatu mat'amin, me ushqy halal. Ai i cili ka këto katër gjëra, mos të brengoset se nuk i ka ik asgjë nga kjo dunja. Të gjitha i ka, Allahu akbar. Edhe një herë, e para, kur të flet, me thonë të vërtetën dhe t'jesh i sinqert. E dyta, me rujt emanetin. E treta, me pas edukat dhe moral të mirë. Dhe e katërta, me ushqy halal. Këto janë katër cilësi dhe katër virtyte. Ai i cili i posedon, e ka të gjithë botën dhe të gjithë dunjan. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folë, sikur thamë, për shumë ajete, për shumë, në shumë hadithe, në këtë aspekt, mirë po, ne po mjaftohemi me këto pak hadithe nga se kemi para vetit edhe shumë material deri në fund të këtij emisioni. Dëshiroj të ndalem me tekste veçantë tek një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi alayhis salam na inkurajon fuqishëm, na thret dhe na porosit për sinqeritetin, thot i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam: "Aleikum bis-sidqi." Ju porositi për sinqeritetin. Bëhoni të sinqert. Ju porositi për sinqeritetin. Vazhdon pejgamberi. Fa inna sidqa jehdi ila lbirri. Pse për ju porositi për sinqeritetin? Pse duhet të jeni të sinqert? Nga se sinqeriteti juve ju udhëzën, ju shpije
drejt mirësis, o inë në lbirra jehdi i lëllëgjenne, ndërsa mirësia ju shpije drejt gjennetit. O la jazalu rregjulu, jasduku, o e të harra bis sidqi, hatta ju këtabu inda Allahi siddiqan. Allahu Akbar. Kjo porosia e fundit, me të cilën pejgamberi alajhissalam e përmbyll këtë thirrje, është jashtëzakonisht e fuqishme, e rëndësishme. Edhe një herë, ju porositi me sinqerit, me sinqeritet, nga se sinqeriteti juve ju shpije drejt mirësis, mirësia ju shpije drejt gjenneteve. Ta shtë ka thotë i dërguar i Zotit, nuk vazhdon një njëri tjet i sinqert dhe ta kultivoj sinqeritetin dhe të provoj ta zbukuroj dhe ta stoliz vetë vetën e ti me sinqeritet, deri sa arin në atë shkallë regjistrohet të krijuesi i tij si njëri i sinqert. O, Zot, na mundson një gratë të tillë. O, Zot, jo, na mundson që të regjistrohemi në regjistrin tënd prej njerëzve të sinqert. Ai i cili e arin këtë gradë dhe këtë shkallë, nuk do të ketë as piklim, as frig, as mërzi, për këtë njeri, as në këtë botë, e as në akhirat, insha Allahu ta'ala. Kërkoj ju vëllezër dhe motra, rrëth pari drejtohen vetes, pastaj gjithë juve, të kemi parasysh, këtë inkurajim dhe këtë thirje, të pejgamberit a.s. ju porositi me sinceritetin, nga se sinceriteti juve ju shpije drejt mirësis, mirësia ju shpije drejt gjennetit, a i cili vazhdon të kultivoj sinceritetin dhe tjetë sinceritet, i sinqert, të stolis dhe të zbukuron vetë vetën e ti me sinceritet, derin atë mas, sa që Allahu e regjistron këtë njeri prej njerëzve të sinqert, Allahu na mundsoft një gratë të tilë, ja Rabbi. Kër jemi të kë sinceriteti, deri tani folëm për atë anën praktike, apo atë anën teorike, me lënit përmendi anën praktike, shembuj praktikë, për sinceritetin, ku kemi shumë shembuj, duke fillu nga jeta e më të zgjedhurve të Zotit, nga jeta të dërguarve të Zotit, nga jeta e pejgamberve të Allahut, e pasaj edhe njerëzve të mirë, e besimtar. Për shembull, Allahu fuqiplot në kapitullin Isra në ajetin 80, e porosit dhe mëson të dërguarin ton Muhammedin a.s. me këtë lutje, wa kur rabbi, adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ithat Allahu dhul jalal pejgamber, dhe ti lutu dhe thuaj, o Zotim, më bëta atill që hyrja dhe dalja ime, edhe kur të hy edhe kur të dal, të jem i sinqert, o Zotim, më jep sinqeritet në gjitha aspektet e jetës. Pastaj Allahu kur na flet për Ibrahimin alayhis salam në kapitullin Ash-Shu'ara ayatin 84 përmend, thot waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Ibrahimi e bën të këtë lutje dhe thoshte, o Zotim, më bëj mua që un gjithnjë për të tjerët të flas me sinqeritet. Allahu akbar. Sa rëndësi të madhe ka kjo. Çfarë sfide është kjo për çdo njerin prej neve? O Zotim, më mundso mua që unë kur të flasë për të tjerët, kur të pytëm për të tjerët, të jem i sinqert në gjuhën time, të them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Po ashtu, Allahu të baraka wa ta'ala, edhe për të gjithë të dërguarit të tjerë, kur fletë për sinqeritetin në raport me ta, të regonë se të gjithë pejgamber të Zotit ishin të sinqert. Për shambull, në mesin e tëre, Allahu Dhul Gjelal kur fletë për Jusufin a.s. Në kapitullin Yusuf ajetin 46, Yusufu ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin siman. Allahu tebaraka ve teala tregon se kur mbreti në atë kohë kishte ndruar një ëndër të gjithë njerëzit të cilët e kishin njoftur Yusufin, i kishte ardhur lajmi mbretit se është një njeri i burgosur dhe ai ka mundësi ta komentoj ëndrën. Edhe kur u balafaqua me mbretin, mbreti i tha, o Jusuf, ti që je i sinqert, cili është komenti yt për këtë ëndër, kështu dhe kështu dhe kështu. Në thot neve për na intereson epiteti të cilin e kishte Jusufi a.s. Pastaj nëse kalojmë në rafshin e shokve të pejgamberit a.s. të gjithë po thuaj se ishin të sinqert, pa dyshim, e në mesin e tyre kishte të sinqert të atil që kishin ngrit, që kishin arritur gradat dhe shkallën më të larte sinceritetit, si kur fjala vjen Ebu Bekri radiallahu anhu që e përmendim edhe me heret, që gjdo musliman
E din se kur përmendet emri Ebu Bekrit, kras emrit ti, po ashtu është edhe epiteti i ti, i merituar Ebu Bekri i sinqert, Ebu Bekr Siddiki, radiallahu, radiallahu, anhum. Tani po kalim të një moment tjetër, ku kemi të bëjmë me aspektet ku kërkohet sinceriteti. Sigurisht se sinceriteti kërkohet në të gjitha aspektet pa dyshim, mirë po unë po i numëroj disa prej atyre aspekteve që duhet të kemi parasysh në raport me sinceritetin. Prej atyre aspekteve është pa dyshim aspekti që ka të bëj me të folurit. Kur ne deklarohemi, kur ne flasim, kur ne pytemi, kur ne themi diçka, nuk duhet të harojmë aspektin e sinceritetit që t'jemi të sinqert. Pra ndaj, thirjet nga Kur'ani famlart dhe nga porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë aspekt janë jashtëzakonisht të shumta. Pra ndaj, kjo është ai aspekti i parë që duhet të jemi të sinqert. Aspekti i dytë që duhet të kemi parasysh sinceritetin është aspekti i veprimit. Momentin kur ne lëshohemi në veprim, duhet të jemi të sinqert në vepra tona, në punë tona. Qofshin ato vepra të cilat ne i veprojmë kashi krijusit Gjelle wa Ala, apo qofshin veprime dhe punë që janë punë që kanë të bëjnë me raportet tona të ndërsjelta në mesnesh. Aty ku sinceriteti është prezent në atë vepër, aty Allahu Dhul Gjelal jep bereqet. Qoftë në raport me krijusin, qoftë në raport me krijesën. Një aspekt tjetër që duhet ta kemi parasysh sinqeritetin është aspekti i qëllimeve, njetit dhe dëshirave tona. Muslimani për kujdeset që qëllimi dhe njeti i tij të jetë gjëherë i sinqert. Madje kjo është një çështje bazike, nga se pikrisht nëpërmjet qëllimeve tona të qiltërta, nëpërmjet njetit ton të sinqert, ne arrim edhe të ashtojmë cilësinë, shijen, veprave tona të cilat i veprojmë, dhe pikrisht në përmjet sinceritetit, në njetin dhe qëlimin ton, ne arim të fitojmë shpërblim jashtë zakonisht të madhë tek Allahu, apo prej Allahu subhanahu wa ta'ala, si kur thot pejgamberi al-sam, innamal a'malu bin niyat, veprat vlerësohen si pas qëlimit të tyre. Që i bie, nëse kemi qenë të sinqert në qëlimin ton para prakisht, atëre pa dyshim, si rjedhoj e sinceritetit në qëllimin dhe njetin ton, vije edhe vepra e mirë, e vepra e mirë me qëllimin e sinqert e të qiltër, pranohet dhe shpërblehet, dhe shumë fishohet shpërblimi madje nga Allahu fuqiplokët. Përmendëm aspektet e sinceritetit, po vim ka fundi i emisionit, kemi të bëjmë tani me gjërat të cilat në ndihmojnë që ta kultivojmë sinceritetin apo sidqin. Është më rëndësi të kemi parasysh ato gjëra të cilat neve na mundësojnë ta kultivojmë sinceritetin. Djetarët islam, kur kanë folur për mekanizmat dhe gjërat të cilat neve na ndihmojnë ta kultivojmë sinceritetin, kanë përmendur shumë prej tyre, unë po i numëroj disa që më duken më të rëndësishme. Gjëja e parë e cila kultivon sinceritetin, pa dyshim, është mendja e shëndosh. Mendja e shëndosh, ajo ana racionale e shëndosh, pa dyshim njeriun e nxit dhe e shtyen drejt sinceritetit. Vetëm ajo mendja jo e shëndosh, mund që njeriun të shtyje drejt djallëzisë. Në thot, e kundërta e sinceritetit është djallëzia. Prandaj, si nocion, apo si sinonim me falni, si sinonim përball nocionit sinceritet, përdoret edhe termi pa djallëzi. Demek, kur kemi të bëjmë një njëri të sinqert, kemi të bëjmë një njëri i cili nuk din të bënë djallëzi, është pa djallëzi, është i pa sherë. Prandaj, mendja e shëndosh njeriun e nxit, dhe mendja e shëndosh pikrisht njeriun e bën qaj të kultivan sinceritetin. Një qështi tjetër e cila kultivan sinceritetin janë pa dyshim gjërat të obligative të cilat na i detyroj feja jon
të cilat na i mëson Kurani famlart edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sa të shumta do të na nevojitëshin qindra emisione që kanë të bëjnë pikërisht me këtë proces të edukimit që Kurani dhe pejgamberi alaihi wasallam provojnë në vazhdimsi ta kultivojnë sinqeritetin tek robi, tek individi. Një çështje tjetër e cila kultivon sinqeritetin është padyshim bururia në kuptimin bururia kur themi në kuptimin e moralit dhe karakterit. Jo bururia në kuptimin e ngushtë të fjalës, mirë po bururia në kuptimin e karakterit. Nuk i lejon njeriu i karaktershëm, njeriu me karakter dhe ndërgjegje të fuqishme, ai nuk pranon djallëzinë. Ai që ka karakter dhe bururi, ai gjithnjë synon sinqeritetin, të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Prandaj kur kemi të bëjmë me njerëzit e sinqert, kemi të bëjmë me burra të vërtet. Prandaj edhe sot në kohën tonë, jo rallëherë, kur kujtojmë veprimet e gjeneratave të kaluara, edhe tek populli jon, babgjyshët tonë të parë tonë, të gjithë me pa hezitim, me plot gojë themi, kanë qenë me plot karakter, kanë qenë me dinitet, kanë qenë burra të vërtet dhe burnesha të vërteta. Do të thotë, nuk kanë pas djallëzi. Një element tjetër i cili kultivon sinqeritetin është pikërisht dëshira që njeriu të njihet si i sinqert. Dëshira që njeriu të njihet sigurisht si i sinqert është pikërisht elementi i cili kultivon sinqeritetin. Përderisa nëse një njeriu nuk e ka problem të njihet si i pa sinqert, atëherë me të vërtetë ky njeriu ka problem me sinqeritetin. Krejt në fund të këtij emisioni nuk na ngelet asgjë tjetër vetëm që të lusim krijuesin fuqiplot që të na bëjë neve të gjithëve neve të sinqert në qëllimet tona, në zemrat tona, në besimin ton, në bindjen ton, në veprat dhe punët tona, në sjelljet tona, në fjalët tona, ngasë vetëm me sinqeritetin do të arrijmë të shpëtojmë dhe do të arrijmë të kënaqemi në ato xhennetet dhe shpërblimet që Allahu i ka përgatitur për besimtarët e sinqert, e ku poshtyre ka lumej dhe kënaqësi të amshueshme të cilat Allahu fuqiplot i ka përgatitur për besimtarët e sinqert. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.